Tek 69% e qifteve, femna miret me punë shtëpiake. A hynë ti në këtë grup? Deri dikon po. Ku shikohesh në pasqyrë në mëngjes, çfarë mendon? Kuku po e lodhne. Me lëmu apo me t'lëmu? Paj, mirë edhe me lëmu edhe me lëmu. Çka urente vetja? Ka shumë, kam të holla. A beson në jashtoksor? S'pëdi ju. 34% e njerëzve bëjnë seks në mëngjes, 71% bëjnë seks në mbrëmje. Ti në cilin grup hyn?